Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku takuam sërish në këtë edicion informativ ku në vim ju ftoj që të ndiqni informacionet e përgatitura. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se projekti investues në Zvërnec do të vijojë pavarësisht kundërshtimeve dhe protestave të zhvilluara kundër tij. Gjatë një konferencë të përbashkët me presidentin e Këshillit Evropian Antonio Costa, ai theksoi se qeveria është e gatshme për dialog, por jo për bllokimin e investimeve që respektojnë kuadrin ligjor. Rama komentoi gjithashtu vendimin e SPAK për bllokimin e disa transaksioneve, duke konsideruar pjesërisht të justifikuar, por me pasoja negative për klimën e investimeve. Projekti investues i zonës së Zvërnecit, i cili ka nxitur protesta dhe debate gjur publik, nuk do të ndalet. Ky ishte një mesazh i prerë i kryeministrit Edi Rama, i cili nga konferenca për shtyp krah presidentit të Këshillit Evropian Antonio Costa u shpreh se projekti do të vijojë pavarësisht kundërshtimeve. Teoria ndalu ti se jemi ne, me mua nuk ka funksionuar, nuk funksionon dhe nuk do funksionoj për sa kohë unë jam këtu me votat e shumicës së shqiptarëve. Dhe kush thot ne jemi populli, duhet të mendohet mirë, sepse populli është ai që flet ditën e zgjedhjeve. Ne të tjerët jemi të gjithë individ, na bashkon një kauzë, na bashkon një interes, na bashkojnë këngët, na bashkon nevoja për të thirrur në kor Edi Rama TQR, por populli është diçka tjetër. Gjatë deklaratës, Rama komentoi edhe vendimin e SPAK-ut për bllokimin e transaksioneve financiare të lidhura me projektin, duke e cilësuar një veprim me dy lexime. Pjesa e hetimit mbi origjinën e një pasurie. Është e mirë se ardhur dhe unë e nxis këtë hetim. Investitorët, të cilët sot janë zotëruesit e pronës, bazuar në legjislacionin shqiptar, investitorët janë tërësisht në drejtën e tyre, bllokimi i transaksionit nga ana e tyre është tërësisht arbitrar dhe negativ, ndërkohë që pastaj bllokimi i kalimit të parave tek pronari, për të cilin ka dyshime, është një çështje absolutisht në të drejtën e organit hetimor. Nga ana tjetër, pjesa e shëmtuar është ajo e zëdhënësve të vetë ofruar, të cilët ndajnë me opinionin publik gjysmë vërteta që janë edhe gënjeshtrat më të mëdha. Kryeministri solli si shembull rajonal modelet e Costa Navarino në Greqi dhe Porto Montenegro, duke argumentuar se investimet të tilla sjellin zhvillim ekonomik dhe turistik afatgjat. Costa Navarino në Greqi, që u kundërshtua e u bë copash, ka gjeneruar 3.5 miliard euro ndikim në atë rajon. Mbi 11.000 vende pune, direkte dhe indirekte. Dhe keni parasysh një gjë, është llogari e bërë për çdo 1 euro të shpenzuar brenda një rezorti, gjenerohen 1.6 deri në 2 euro jashtë atij rezorti. Në ekonominë përreth. Janë 60% e furnizimeve në Costa Navarino që i bëjnë prodhuesit vendas, që janë aty rreth rrotull. Dhe natyrisht që shumica e popullit grek nuk shkon të flejë në Costa Navarino, kjo është normale. Por mira grek të zakonshëm jetojnë prej Costa Navarinos dhe ndërkohë populli grek përfiton nga të ardhurat që sjell Costa Navarino. Ka shumë të tjera, por turizmi në Maldive gjeneron 40% të prodhimit përgjithshëm kombëtar, nga të cilat 25% që janë ekonomia e atij vendi vijnë nga rezortet luksoze. Antonio Costa, i pyetur, nuk komentoi projektin konkret, por thotë se BE-ja pret nga Shqipëria që edhe në fushën e mjedisit të ketë legjislacion dhe zbatim si në çdo vend antar. Ky është procesi normal i punës tonë, sepse nuk është puna vetëm për të përkthyer në gjuhën shqipe legjislacionin e Bashkimit Evropian, por është vënia në zbatim e legjislacionit evropian në Shqipëri, në lidhje me mjedisin e me të gjitha fushat e tjera dhe kapitujt. Kjo është mënyra normale. Protesta kundër projektit në Zvërnec ka hyrë në ditën e 3 dhe është vendosur përpara bulevardit Dëshmorët e Kombit në Tiranë. Pjesëmarrësit kërkojnë anulimin e projektit dhe largimin e kryeministrit Edi Rama, ndërsa gjatë tubimit janë dëgjuar edhe thirrje të forta politike. Edhe pse Rama ka bërë thirrje për dialog, protestuesit kanë vijuar kundërshtimin ndaj projektit.
Protesta kundër projektit të Zvërnecit ka vijuar edhe këtë të martë duke u zhvendosur para kryeministrisë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Qytetarët që janë mbledhur për të tretën ditë radhazi kërkojnë anulimin e menjëhershëm të projektit dhe ndalimin e investimit në zonë. Në pankartat e mbajtura gjatë protestës janë shfaqur mesazhe të forta kundër qeverisë, përfshirë edhe thirrje simbolike për rezistencë qytetare. Ndërkohë, nga turma janë dëgjuar edhe thirrje të drejtpërdrejta politike ku protestuesit kanë kërkuar dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama, si dhe mbajtjen përgjegjëse të aktorëve politik për situatën e krijuar. Protestuesit kanë vijuar me slogane kundërshtuese ndaj projektit, duke theksuar se ai nuk duhet të zbatohet në zonën e Zvërnecit. Nga ana tjetër, kryeministri Rama më herët i ka bërë thirrje protestuesve për dialog, ndërsa qeveria ka mbrojtur projektin si një investim strategjik me ndikim ekonomik dhe turistik. Kjo është dita e tretë e protestës ku ka pjesëmarrje masive mes tyre të mitur. Presidenti i Këshillit Evropian Antonio Costa ka vlerësuar progresin e Shqipërisë në rrugën drejt Bashkimit Evropian gjatë vizitës së tij në Tiranë. Në konferencën e përbashkët me kryeministrin Edi Rama, ai u shpreh se synimi për përmbylljen e negociatave deri në fund të vitit 2027 është ambicioz, por i realizueshëm. Costa nënvizoi se sfida kryesore mbetet zbatimi i reformave, veçanërisht në sundimin e ligjit dhe pavarësinë e sistemit gjyqësor. Shqipëria ka mundësi reale për të përmbyllur negociatat e antarësimit në Bashkimin Evropian deri në fund të vitit 2027. Ky ishte mesazhi kryesor që përshcolli presidenti i Këshillit Evropian Antonio Costa gjatë vizitës së tij zyrtare në Tiranë. Vizita e Kostës vjen në kuadër të turit të tij në 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, pak ditë përpara samitit BE Ballkani Perëndimor që do të mbahet me 5 qershor në Tivat të Malit të Zi. Në konferencën e përbashkët për shtyp me kryeministrin Edi Rama, Costa përgëzoi Shqipërinë për ritmet deri tanishme të negociatave dhe për mbushjen e detyrimeve të kërkuara nga Bashkimi Evropian. Pjesa kryesore e punës sonë këtu mbetet puna jonë, që do thotë ne kemi detyra për të përmbushur, jo për hir të Brukselit, apo Berlinit, apo Parisit, po për hir të përmirësimit të performancës së shtetit, të institucioneve, të pushteteve të pavarura në Shqipëria ka përmbushur piketat ndërmjetme. Kjo tregon se shtetet anëtare kanë vlerësuar angazhimin e Shqipërisë për të ecur përpara drejt antarësimit. Tashmë kemi kushtet për mbylljen e disa kapitujve. Dje komisioni i ka sjellë Këshillit propozimet për mbylljen e 3 kapitujve. Sigurisht Shqipëria ka një objektiv ambicioz dhe ne ndajmë ambicien tuaj për përfundimin e negociatave deri në fund të 2027-s dhe është e mundur. Megjithatë, kreu i Këshillit Evropian theksoi se sfida më e madhe nuk lidhet më me hapjen e kapitujve, por me zbatimin konkret të reformave të ndërmarra. Duhet një angazhim i prekshëm politik për sundimin e ligjit dhe për ruajtjen e gjyqësorit të pavarur dhe llogaridhënës. Këto janë themelet thelbësore për antarësimin e Bashkimit Evropian. Nga ana e tij, kryeministri Edi Rama nënvizoi se qeveria mbetet e fokusuar tek përmbushja e detyrimeve që burojnë nga procesi i negociatave dhe te zbatimi i reformave që kërkon integrimi evropian. Vizita e Antonio Costos konsiderohet një tjetër sinjal mbështetje nga institucionet europiane për rrugtimin e Shqipërisë drejt antarësimit të BE-s. Gjatë qëndrimit në Tirana ai zhvilloi takime dhe me presidentin e Republikës Bajram Begaj, me të cilën diskutojnë mbi procesin e integrimit, stabilitetin rajonal dhe bashkëpunimin me Bashkimin Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor. Mesazhi i Brukselit mbetet i qartë: dera e Bashkimit Evropian është e hapur për Shqipërinë, por ritmi i afrimit do të varet nga zbatimi i reformave dhe konsolidimi i shtetit të së drejtës. Mes polemikave për projektin turistik në Zvërnec, kryeministri Edi Rama ka mbrojtur sërish investimin duke sjellë në vëmendje modelin e resortit grek Costa Navarino. Ai argumentoi se zhvillimi ekonomik dhe mbrojtja e mjedisit mund të bashkëjetojnë dhe se zona ka potencial të kthehet në një prej destinacioneve më të rëndësishme turistike në Mesdhe. Debati për projektin turistik në Zvërnec ka marrë një tjetër përgjigje nga kryeministri Edi Rama, i cili ka zgjedhur ta krahasojë investimin e planifikuar me Bregdetin shqiptar dhe me një nga resortet më të njohura të Mesdheut. Në një reagim publik, Rama solli në vëmendje rastin e resortit Costa Navarino në Greqi, duke kujtuar se ai projekt u kundërshtua ashpër në fazat e para të zbatimit.
Para se të ndërtohej, u tha se po vinte fundi i botës, u tha se do të shkatërrojë natyra, u tha se do të zhdukej biodiversiteti, u tha se një nga pejsazhet më të bukura të Mesdheut do të varrosej në pushtimin e betonit, peticione, protesta, kundërshti, debate, parashikime apokaliptike. Me pak fjalë, repertori i zakonshëm i atyre që e kanë më të lehtë të vënë kujën për fundin e një vendi, sesa për transformimin e tij, por në fund projekti u ndërtua. Sipas kryeministrit, koha tregoi se investimet jo vetëm nuk dëmtojnë zonën, por solli zhvillim ekonomik, vende pune dhe e ktheu rajonin në një destinacion turistik me famë ndërkombëtare. Megjithatë, Rama theksoi se nuk është mbështetës i pakushtëzuarit çdo investimi, por kundërshton refuzimin kategorik të projekteve zhvillimore. Kjo histori e bukur e vendit fshi nuk do të thotë se çdo investim i madh është automatikisht i mirë, as se çdo shqetësim është pa vlerë, përkundrazi, por do të thotë se zhvillimi nuk mund të mësohet kurrë kategorikisht. Një projekt bashkëjetese i zhvillimit me natyrën nuk mund të paragjykohet asnjëherë arbitrarisht, sepse po të kishte dëgjuar gjithmonë kori atyre që thonë nuk bëhet, se prishet, njerëzimi do të ishte ende duke diskutuar nëse ja vlen të shpiket rrota. Nuk do të kishte aeroporte, nuk do të kishte nuk do të kishte autostrada, nuk do të kishte qytete moderne, nuk do të kishte as vetë Europën që njohim sot. Në vijim, argumentet e tij, kreu i qeverisë tha se Shqipëria nuk duhet ta humbas mundësinë për të ndërtuar projekte që mund ta vendosin në hartën e turizmit elitar ndërkombëtar, po Shqipëria mund ta ketë Costa Navarinon e saj? Patjetër që po, madje ende më rrezatuese botërisht mua aty në Zvërnec. Po si e qysh, kjo nuk ka lidhje me historinë e këtij postimi, por me historinë e një projekti që ka ambicien të krijojë destinacione më tërheqëse të kësaj në anë të Mesdheut. Deklaratat e Ramës vinë në një kohë kur projekti për Zvërnecin vijon të jetë në qendër të debatit politik. Kundërshtarët e tij shprehin shqetësime për ndikime në ekosistemin e zonës së mbrojtur të Nartës dhe Zvërnecit, ndërsa qeveria këmbgul se investimi do të zbatohet sipas standardeve më të larta mjedisore. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka akuzuar qeverinë për krijimin e një mekanizmi të ri për përfitime nga tenderat publik përmes agjencisë Albanian Digital Solutions. Në një deklaratë për mediat, ai e cilësoi institucionin të paqartë në funksione dhe bazën ligjore, ndërsa adresoi kritika edhe ndaj SPAK dhe sistemit të drejtësisë. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka hedhur akuza të forta ndaj qeverisë duke cilësuar krijimin e Albania Digital Solution si një skem për përfitime financiare përmes tenderave publik. Në një konferencë për mediat, Berisha e krahasoi këtë strukturë me Agjencinë Kombëtare të Shoqërisë Informacionit AKSHI, duke pretenduar se mungon transparenca mbi mënyrën e krijimit dhe funksionimit të saj. Për ngritjen e ADS-s, minjerës Florinit e Dirams nuk ka një vendim të Këshillit Ministrave, i cili do të pasqyronte qartë kompetencat e këtij institucioni. VKM-ja nuk përcakton objektin e veprimtarisë, nuk krijon vetë shoqërinë, nuk miraton statutin, nuk përcakton kompetencat, nuk shpjegon marrëdhënien me AKSH-in, asgjë, nuk përcakton modelin e kontrollit, kush do e kontrollojë, nuk sqaron regjimin e prokurimeve dhe çka është më e rëndësishme, nuk shpjegon pse nevojitet kompania. Ai shtoi se lufta kundër korrupsionit në Shqipëri mbetet e vështirë për sa kohë. Sipas tij, kryeministri Edi Rama vijon të jetë në detyrë, ndërsa përsëriti akuzat ndaj zëvendës kryeministres Belinda Ballukun, të cilën e quajti kryeministre në hije. Kur ekzekutivi i shpall haptas luftë institucionit të akuzës, lufta kundër korrupsionit bëhet e pamundur. Edi Rama del 100% i implikuar në dosjen Balluku. Qëndrimi i tij ndaj asaj kërkese, rreshtimi i tij i detyruar nga Lubi Balluku, edhe sot është Lubia që e kontrollon atë. Po, absolutisht. Ja u them shqiptar me përgjegjësi të plotë. Ajo sot në Partinë Socialiste është po aq e fuqishme sa që ishte kur që zëvendës kryeministre. Ajo sot në qeveri është po aq ajo faktikisht është kryeministri i hije sot. Është kryeministri i hije, e cila lëviz të gjitha fijet. Berisha komentoi edhe vendimet të institucioneve të drejtësisë përfshirë gjykatën kushtetuese dhe SPAK, duke u shprehur mosbesim dhe duke i cilësuar si të ndikuara politikisht. Zbatoi porosinë e Edi Ramës të bllokosh hetimin e një skandali të përmasave më të mëdha ndërkombëtare, de facto rekrutimin me korrupsion të njeriut më të rëndësishëm të kundër inteligjencës së FBI-t dhe përdorimin e tij kundër opozitës,
kryen ose merr një vendim më të papërgjegjshëm që mund të marrësh. Deklaratat vinë në një klim të rritur përplasjesh politike mes mazhorancës dhe opozitës, veçanërisht për çështjet e menaxhimit të fondeve publike dhe reformës në drejtësi. Ka nisur konkursi ndërkombëtar për rikualifikimin e pallatit të kongreseve në Tiranë, ku 5 ekipe finaliste po paraqesin projektet e tyre për transformimin e objektit. Kryeministri Edi Rama e konsideroi procesin pjesë e një programi më të gjerë për rivlerësimin e pronave publike përmes konkurseve ndërkombëtare. Sipas tij, synimi është modernizimi i godinës duke ruajtur identitetin e saj arkitektonik. 5 skuadra finaliste nga konkurset ndërkombëtare po prezantojnë sot projektet e tyre për rikualifikimin e pallatit të kongreseve në Tiranë, një nga objektivat më të rëndësishme publike në vend. Në aktivitet ishte i pranishëm edhe kryeministri Edi Rama, i cili e cilësoi këtë nismë pjesë të një procesi më të gjerë transformimi të pronave publike përmes konkurseve ndërkombëtare. Sipas tij, kjo qasje synon jo vetëm ndërhyrjen e infrastrukturore, por edhe krijimin e vlerës së shtuar për shtetin dhe qytetarët. Sot që flasim bashkë me këtë konkurs, jemi në 15 konkurse të realizuara ndërkombëtare. Kemi 3 konkurse që janë duke u përgatitur. Të gjitha konkurset janë të standardeve më të larta ndërkombëtare, jo vetëm për nga pjesëmarrja e arkitektëve ndër më të mirënjohurit e botës sotme dhe as vetëm për nga përbërja e jurive ndërkombëtare, por edhe për nga procedurat e ndjekura. Janë aktualisht 12 kontrata të lidhura, 7 kontrata të tjera janë në proces, 3 masterplane, janë 20 objekte publike për zhvillim. Pra, gjithë thelbi i aktivitetit të Korporatës Shqiptare të Investimeve është që duke vënë në dispozicion prona shtetërore të degraduara ose në nevojë për zhvillim, të marrë mbrapsh përfitueshmëri të lartë financiare dhe nga një pamja e hapësirës në funksion të publikut, në funksion të nevojave të institucioneve publike. Duke u ndalur te pallati i kongreseve, kryeministri pranoi nevojën për ndërhyrje të thellë në strukturën dhe funksionalitet. Ndërtesa ka probleme serioze për të adresuar, është koha vërtet për një transformim duke ruajtur identitetin e saj dhe natyrisht thirrja në bashkëpunim e sipërmarrjes nënkupton dhe zhvillimin e një objekti apo një tërësi objekte që do ta shohim nga propozimet pranë pallatit të kongreseve. Dhe qëllimi përfundimtar është që ky pallat të vijë në kohë nga një pamja e teknologjisë, nga një pamja e cilësisë së hapësirave, nga një pamja e gjithë strukturës së riorganizuar dhe të riangazhuar cilësisht, por edhe që ky pallat dhe kjo zonë të bëhet një destinacion tjetër i Tiranës, turistike i Tiranës, kryeqytet. Procesi i rikualifikimit pritet të vijojë me vlerësimin e projekteve fituese nga juria ndërkombëtare, ndërsa ndërhyrja në pallatin e kongreseve konsiderohet si një nga projektet më të rëndësishme në transformimin urban të kryeqytetit. Mbledhja e Komisionit Parlamentar të Shëndetësisë është shoqëruar me debate mes mazhorancës dhe opozitës për një udhëzim të Ministrisë së Shëndetësisë mbi trajtimin hormonal të personave transgjinor. Kryetari i komisionit, Bart Spahia, kërkoi praninë e ministres për të dhënë sqarime, ndërsa deputetët socialistë e konsideruan diskutimin të politizuar. Diskutimet e ashpra janë regjistruar në Komisionin Parlamentar të Shëndetësisë gjatë shqyrtimit të një udhëzimi të Ministrisë së Shëndetësisë që lidhet me trajtimin hormonal të personave transgjinor. Debati u ndes pasi kryetari i komisionit, njëkohësisht deputeti i Partisë Demokratike Bart Spahia, kërkoi që ministria të ishte e pranishme për të dhënë sqarime, duke theksuar se sipas tij dokumenti nuk përbën thjesht një udhëzim teknik, por një akt me ndikim të drejtë në sistemin shëndetësor. Kërkesa e tij u kundërshtua nga deputetja e Partisë Socialiste Klodiana Spahiu,
njëkohësisht nën kryetare e Kuvendit, e cila kërkoi leximin me kujdes të dokumentit dhe sqarim të përmbajtjes së tij, duke akuzuar opozitën për përdorim politik të çështjes. Nëse bëhet një konsult dhe nëse vendoset për një udhëzues, i cili vetëm udhëzon, i cili po të doni, hajde ta lexojmë. Nga ana. Nuk është udhëzues, është urdhër. Ka një ndryshim sa për t'ju sqaruar. Është urdhër. Udhëzues. Është urdhër. Hajde ta lexoni. Të mos disinformoni. Jo, nuk disinformojmë ne Zoja Spahiu, sepse tani po tregoni e pa sinqert. Unë i referohem edhe deklaratës së tërheqjes nga urdhri i parë i zëvendës ministrës tuaj. Ju lutem. Tani mos un kam këtë material që ju nuk ju lejohet të keni atë material dhe diskutoni si kur nuk e dini urdhrin e parë që ka dalë. Okej, mos manipuloni tani. Jo, mund të ndërprisni mua o kryetar. Gjatë me mos dije. Edhe deputetët të tjerë të majorancës kërkuan nga opozita që të fokusohen në aspektet profesionale dhe protokollet mjekësore, duke theksuar se çështje të tilla kërkojnë trajtim të specializuar dhe jo debat politik në komision. Në masa të repta sigurie, kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta mori pjesë në ceremoninë martore të babait të tij, Recep Meta. Për herë të parë që prej arrestimit në tetor të vitit 2024, ai u lejua të largohej përkohësisht nga paraburgimi për t'i dhënë lamtumirën e fundit të atit në fshatin Çepan të Skreparit. Në ceremoni morën pjesë familjar, miq dhe bashkëpunëtor politik. Mes emocioneve dhe nën masa të rrepta sigurie, Ilir Meta i dha lamtumirën e fundit babait të tij, Recep Meta, në fshatin Çepan të Skraparit. Kreu i Partisë së Lirisë mbërriti para ditën e së martës në vendlindjen e familjes, pasi autoritetet miratuan kërkesën që ai të marrë pjesë në ceremoninë martore. Kjo është hera e parë që Meta la ambientet e paraburgimit që prej arrestimit të tij në tetor të vitit 2024, i shoqëruar nga forcat e policisë së burgjeve dhe në një plan të posaçëm sigurie, Meta fillimisht u drejtua në banesën ku familja priste ngushëllimet. Më pas, kortezhi mortor u zhvendos drejt varrezave të fshatit, ku u zhvillua ceremonia e përcjelljes për banesën e fundit. Gjatë gjithë ceremonisë, ish-presidenti qëndroi pa pranga në duar dhe u pa dukshëm i prekur nga humbja e të atit. Kordoni i sigurisë e shoqëroi lëvizjet e tij, ndërsa 10 familjar, miq dhe mbështetës ishin të pranishëm për të qëndruar pranë në këtë moment të vështirë. Në ceremoninë martore morën pjesë drejtues dhe përfaqësues të Partisë së Lirisë, deputet të Partisë Demokratike, bashkëpunëtor të afërt politik, si dhe qytetarë të shumë që kishën mbërritur në Çepan për të nderuar figurën e Recep Metës. E pranishme ishte dhe ish-bashkëshortja Monika Kuremadhi, e cila ju bashkua familjes në ceremoninë e lamtumirës. Sipas amanetit të tij, Recep Meta u pre në vendlindjen e tij në Çepan të Skraparit, një ceremoni që ndonse familjare, tërhoqi vëmendje të madhe publike dhe mediatike për shkak të pranisë së Ilir Metës, i cili prej muajsh ndodhet në paraburgim. Pas përfundimit të ceremonisë martore, Ilir Meta u rikthye në shoqërimin e policisë së burgjeve në ambientet e paraburgimit në Tiranë, ku vijon të qëndrojë në pritje të proceseve gjyqësore ndaj tij. Lufta kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe pastrimit të parave do të vijojë të mbetet prioriteti i qeverisë gjatë vitit 2026. Ministri i Drejtësisë Toni Gogu prezantoi rekomandimet e reja për organet e ndjekjes penale, ndërsa drejtuesit e SPAK dhe prokurorisë së përgjithshme kërkuan forcimin e bashkëpunimit institucional për goditjen e veprimtarive kriminale dhe sekuestrimin e pasurive të paligjshme. Forcimi i hetimeve financiare, goditja e krimit të organizuar dhe lufta kundër formave të reja të kriminalitetit janë në qendër të rekomandimeve prioritare 2026 të qeverisë për sistemin e drejtësisë. Në një takim të përbashkët me prokurorin e përgjithshëm Olsian Çela dhe drejtuesin e SPAK Lodian Braho, ministri i drejtësisë Toni Gogu prezantoi dokumentin strategjik të qeverisë të ndërtuar mbi 8 fusha kryesore ndërhyrjeje. Sipas Gogut, rezultatet e vitit 2025 tregojnë një rol gjithnjë më aktiv të SPAK-ut në nisje të hetimeve dhe reduktimin e dosjeve të mbartura. Shifra e parë që të rejë vëmendje është 37% e procedimeve të reja të regjistruara janë kryesisht nga vetë SPAK. Ka një rritje prej gati 20%, për qenë të saktë 19.8% të krahasuar me 2024. Çështjet e mbartura,
nga vitet 20-21 janë reduktuar me 78%, madje edhe para afatit që kishte vendosur vetë SPAK. Vlera e aseteve të sekuestruar e konfiskuar arrin rreth 33 milionë euro. Kreu i SPAK, Klodian Brau, theksoi se krimi i organizuar vepron për te kufive dhe kërkon një reagim të përbashkët të institucioneve ligjzbatuese. Për këtë arsye, krahas angazhimit të brendshëm të SPAK-ut për të përmirësuar këto nivele, është e rëndësishme që sfidat e reja të shoqërohen dhe me mbështetje konkrete buxhetore dhe institucionale. Kjo mbështetje nuk duhet parë si një privilegj institucional, por si investim në aftësitë e institucioneve të drejtësisë për të luftuar korrupsionin, krimin e organizuar dhe pastrimin e parave në mënyrë sa më efektive. Lufta kundër kriminalitetit kompleks nuk mund të jetë punë e një institucioni të vetë. Ajo kërkon një arkitekturë funksionale e institucionesh që bashkëpunojnë pa cënuar pavarësinë e njëra tjetrës. Nga ana e tij, prokurori i përgjithshëm Olsian Çela vlerësoi rekomandimet si një instrument të rëndësishëm koordinimi mes institucioneve dhe evidentoi rezultatet në sekuestrimin e pasurive me origjinë kriminale. Çela theksoi se këto rezultate janë arritur në kushte kur prokurorit e jurisdiksionit përgjithshëm vijojnë të funksionojnë me vetëm 50 deri në 60% të kapaciteteve tyre njerëzore. Me rekomandimet e reja, qeveria synon të rrisë efikasitetin e ndjekjes penale, të forcojë goditjen e pasurive të palishme dhe të përmirësojë reagimin institucional ndaj formave gjithnjë më komplekse të kriminalitetit. Një grabitje është shënuar në një bank të nivelit të dytë pranë stadiumit Selman Stërmasi në Tiranë. Një person i maskuar dhe armatosur i ka marrë një klientjeje shumën e parave që ajo po përgatitej të depozitonte në bank dhe më pas është larguar nga vendngjarja. Policia ka ngritur pika kontrolli dhe po punon për identifikimin dhe kapjen e autorit. Një grabitje organizuar me kujdes ka tronditur mesditën e së madhe së zonën pranë stadiumit Selman Stërmasi në Tiranë. Sipas të dhënave paraprake, një person ende pa identifikuar ka hyrë i maskuar në ambientin e një banke të nivelit të dytë dhe në kërcënimin e armës ka grabitur një kliente në momentin kur ajo po përgatitej të depozitonte para në ark. Burimet nga grupi hetimor bëjnë me dije se gruaja kishte nxjerrë nga çanta shumën që do të depozitonte kur autori është afruar me shpejtësi dhe ja ka marrë nga duart pa arritur ende t'ia dorëzonte punonjëses së bankës. Në dëshminë e saj parajtuesve, klientja ka deklaruar se në çantë ndodheshin rreth 10.000 pound. Autoritetet po verifikojnë shumën e saktë të grabitjes dhe rrethanat e plota të ngjarjes. Sipas kamerave të sigurisë dhe dëshmive të mbledhura në vendngjarje, autori kishte mbërritur pranë bankës në një skuter nga drejtimi i kryqëzimit të komunës së Parisit. Ai kishte lënë mjetin jashtë dhe kishte hyrë menjëherë në bank duke vepruar brenda pak sekondash. Pas grabitjes, i dyshuari është larguar me të njëjtën skuter nëpërmjet rrugës Selman Delvina. Hetuesit dyshojnë se ai e ka braktisur më pas mjetin në një garazh dhe ka vijuar arratisja në këmbë ose me ndihmën e bashkëpunëtorëve drejt zonës së bllokut. Policia ka sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë brenda dhe jashtë bankës, ndërsa janë ngritur pika kontrolli në disa akse të kryeqytetit për të parë dhe për të bërë të mundur identifikimin dhe kapjen e autorëve. Hetimet janë përqendruar edhe në dyshimin se grabitësi mund të ketë patur informacion paraprak për lëvizjen e shumës së parave, pistë e cila po verifikohet nga grupi hetimor. Ndërkohë, forcat e rendit vijojnë kërkimin për autorin i cili u zhduk brenda pak minutash pas grabitjes. Mbi 26.000 maturantë në të gjithë Shqipërinë ju nënshtruan provimit të parë të maturës shtetërore, ato të gjuhës së huaj. Testimi u zhvillua në 144 qendra provimi, në masa të shtuara sigurie dhe monitorimi. Sipas nxënësve, testi rezultoi i përballueshëm, ndërsa procesi u mbyll pa incidente. Maturantët në të gjithë Shqipërinë kanë çelur zyrtarisht sezonin e provimeve të maturës shtetërore me testin e gjuhës së huaj. Mbi 26.000 nxënës të klasave të 12-ta ju nënshtruan provimit që u zhvillua në 144 qendra testimi në të gjithë vendin në një kohë zgjatje prej 2 orësh e 30 minutash. Pas daljes nga ambientet e provimit, shumë maturantë u shprehën optimist për rezultatin, duke cilësuar testin të lehtë dhe brenda pritshmërive. Për garantimin e mbarvajtjes së procesit, Ministria e Arsimit angazhoi rreth 2000 mësues administrator dhe 170
monitorues, të cilët mbikëqyrën zhvillimin e provimit në të gjitha qendrat. Nxënësit ju nënshtruan kontrolle fizike dhe digjitale para hyrjes në klasa, ndërsa rregulloria parashikonte përjashtim të menjëhershëm për çdo maturant që do të kapej duke përdorur telefonin celular apo pajisje të tjera elektronike. Një nga elementet që tërhoi vëmendjen këtë vit ishte fakti se teza e provimit nuk u publikua në rrjetet sociale gjatë kohës së testimit, ndryshe në rastet e mëparshme. Ministria e Arsimit kishte paralajmëruar se fletët e testimit ishin të identifikueshme, çka do të bënte të mundur zbulimin e çdo tentative për shpërndarjen e tyre. Provimi i gjuhës së huaj shënon nisjen e 4 testeve të detyrueshme të maturës shtetërore, të cilat do të zhvillohen gjatë muajit qershor. Me 10 qershor maturantët do të nënshtrohen provimit të gjuhës shqipe dhe letërsisë, ndërsa në 16 qershor do të zhvillohet testi i matematikës. Procesi do të mbyllet me 23 qershor me provimin e lëndës me zgjedhje. Rezultatet e këtyre provimeve do të kenë një rol vendimtar në përfundimin e arsimit të mesëm dhe pranimin e maturantëve në universitetet e vendit. Të nderuar teleshikues, në vijim ju ftoj që të ndiqni parashikimin e motit për ditën e nesërme. Territori shqiptar për datën 3 qershor 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike relativisht të qëndrueshme me dominim të kthjellimeve dhe intervale të gjata me diell, ndërsa në disa zona malore gjatë pasdites priten vranësira kalimtare. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në pjesën më të madhe të vendit, ndërsa në zona të izoluara do të ketë vranësira të lehta. Pasditja vijon me mot të ngrohtë dhe mundësi të ulta për reshje të dobta lokale në relievet lindore. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 15 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 32 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 10 deri në 12 orë me diell. Era do të fryjë lehtë deri mesatare nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i lartë rreth 8 deri në 9. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:07 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 28 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë: Shkodër 19 deri në 32 gradë Celsius, Kukës 16 deri në 30 gradë Celsius, Peshkopi 15 deri në 28 gradë Celsius, Tiranë 17 deri në 31 gradë Celsius, Durrës 18 deri në 28 gradë Celsius, Kavaj 18 deri në 28 gradë Celsius, Elbasan 18 deri në 32 gradë Celsius, Berat 19 deri në 32 gradë Celsius, Korç 13 deri në 26 gradë Celsius, Vlorë 19 deri në 29 gradë Celsius, Gjirokastër 15 deri në 28 gradë Celsius, Sarand 18 deri në 29 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 3 qershor 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm me alternime mes kthjellimeve dhe vranësirave kalimtare. Paraditja do të ketë intervale me diell në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa pasditja mund të sjellë shtim të përkohshëm të vranësirave në disa zona malore. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 12 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 29 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë mesatar deri lart rreth 7. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 4:57 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 26 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë: Mitrovic 13 deri në 28 gradë Celsius, Podujev 12 deri në 27 gradë Celsius, Skënderaj 13 deri në 28 gradë Celsius, Pej 14 deri në 29 gradë Celsius, Prishtinë 12 deri në 28 gradë Celsius, Gjakov 15 deri në 29 gradë Celsius,
Malishev, 14 deri në 29 gradë Celsius. Gjilan, 12 deri në 28 gradë Celsius. Ferizaj, 12 deri në 28 gradë Celsius. Kaçanik, 11 deri në 27 gradë Celsius. Suharek, 14 deri në 29 gradë Celsius. Prizren, 13 deri në 29 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju në këtë edicion informativ. Së bashku do të rishjemi në edicionet e ardhshme. Deri atëherë, miru takofshim.